Kremtojmë këtë përvjetor jubilar tonin, t'ju uroj nga zemra ditëlindjen e 36 të Lidhjes Demokratike të Kosovës, lëvizjes më të madhe kombëtare për liri, për pavarësi, për demokraci. Janë 36 vjet guxim, qëndrueshmëri dhe përkushtim i palëkundur ndaj idealeve të lirisë, të demokracisë dhe vetështetësisë, një rrugëtim historik që ka përcaktuar jo vetëm fatin e shtëpisë sonë të demokracisë, por fatin e vendit dhe gjithë kombit tonë. Këtë ditë, ndërsa jemi mbledhur për të festuar këtë moment historik, ne nderojmë trashëgiminë e atyre që hodhën themelet e kësaj lëvizje të madhe, siç dhe reflektojmë për rrugën e gjatë e të lodhshme, gjithsesi të papërsëritshme, që kemi përshkruar për 36 vjet rresht. Dhe mu në këtë datë historike gjejmë dhe momentin të ripërtërijmë edhe një herë zotimin tonë ndaj vlerave dhe parimeve që vazhdojnë të na udhëheqin edhe sot.